ujori shenja e ditës. Ditë e lumtur pasi keni në favor hënën dhe trinomin afërdita mërkur diell, tregus të mirë të dashurisë, zbavitjes dhe kënaqësive. Shaka dhe batuta duke zgjuar dhe humori në grup. Në dashuri bashkë me partnerin do të zbaviteni si të çmendur duke u ndjerë të privilegjuar në një botë ku marrëdhënia në çift është e vështirë. Në punë do të jeni të angazhuar me kontakte dhe takime që do t'ju mbajnë përthyer deri në mbrëmje. Pak rëndësi ka, pasi energji keni mjaftushëm dhe do të nisni më pas një mbrëmje që do të mbyllet në mëngjes.